Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah onu efendim, salavatet ve selamet, peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Në këtë porosi më njësi, dua të ndaj në ju një përshtypje që më la ajo që lezova në një shqalim të disa jetëve kuranore. Sureja Abese është e minjohët, është pe sureve të fund, të në pjesën e fundit të Kuranit, në gjuzin e fundit të Kuranit, është quajtur sureja Abese i mrolur, ose mrola, për të reguar një gjë, që besimtari vazhdimisht në jetën e ti duhet tjetë fytyrë ndritur, i vështeshur. Kjo është edukata islami. Allah i madhreshëm tha Abese wa tawalla en gjaehu l'ama wa ma yudrike la'allahu yazzakka au yadhakkaru fa tanfa'u dhikra. Umrol dhe ja kthej shpinën. Atër kur i erdh i verbëri, ku e din ti, ndoshta muaj e pastron shpirtin e ti, përkujtohet me përkujtimin tan dhe i bën dobi ky përkujtim. Pra, katra jetët e parë të sures Abese. Për të kuptu edukatën e lartë që duhet me pas muslimani, kulturën e komunikimit, buzqeshen, larg diskriminimit dhe selektimit, vetë kjo sure e mori emrin Abese, mrolat. Për me të regu se njeriu askujt nuk duhet me të regu mrolat e ftyrës të ti. Por me cilëse si njeri i pasur qoftë, apo i vafur, i madh me pushtet, apo pa pushtet, i njohur, apo i panjohur, me gjithë ne duhet të sillemi njësoj. Andaj, Kurani ka plot argumente që na mëson që t'jemi të buzqeshur, që t'jemi fytyrën ndritur, ta kemi këtë edukat dhe kultur, sepse kjo ka peshte Allahu Subhanahu wa Taala. Këtë njeri që është i këtil, e don Allahu Dhul Gjelal dhe është i knaqur me te. Këtë përshtype që na e nxjerrim nga këto ajete kuranore, na i vërteton pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur thotë: "Wa fi tabassumi ka sadaka", dhe buzqeshja jote, dhe thotë karshi vllahut ti, tant është sadaka, apo hadithi tjetër ittakun nar, ose hadithi tjetër se takimi domthon i vllahut tan i buzqeshur të mbron nga zjarmi i xhenemit. Shqyrë, dhe thotë edhe ky gest, edhe ky moment që është një sjellje spontane, Islami insiston ta kultivon atë dhe ta orienton drejt përhapjes së optimizmit dhe energjisë pozitive. Zotën është thonë në menaxhment se përshtypjen e parë që merr klienti është ajo që nuk harohet. Edhe andaj kur besimtari takohet me besimtarin, jo për shitje dhe për të blerë, thjesht për të komunikuar, e ofron buzqeshjen e vet, edhe me te le përshtypjen e ti dhe ndikimin e ti. Pra, shifne, një surën Kuran është shujtë mrola, për të tregu besimtarve që zban mi tregu mrolat askuj, ani si e lodh, ani si e mërzit, ani si ke pas e lashe, për sëri le dominon të këti busqeshe, fytyrë ndritja, harmonia, mirqenja, të manifestohen në pamjen tënde. Dhe se gjdo gjë që godet, s'ka dyshim se ajo që të petë është ma e madhe dhe ma e mirë. Ta marim këtë porosi dhe si të këtil të jetëm, e isha lautala të reflektim energji pozitive ku dhe që shkem. Zotë ishë përblev, dhe selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.